Prapa këti akti banditesk, që ndron Edi Rama, njeriu që organizon dhe urdhron sulmet fizike ndaj opozitës, në përpjekjen për të mbyllur gojën e deputetëve të Partisë Demokratike. Në mënyrë të përsëritur, Edi Rama vetë ka kërcënuar përfaqësues të opozitës dhe ka ndërsyer kundër deputetëve të Partisë Demokratike njerëzit e kartelit të drogës, të cilëve Edi Rama ju ka siguruar karrike në parlament. Në emër të Partisë Demokratike dhe të gjithë opozitës shqiptare, dënoj këtë akt banditesk dhe skenarin e Edi Ramës që kërcënon drejt për drejt deputetët të opozitës, kërcënon demokracinë në vend. Kur sulmohet fizikisht opozita, vendi është në krizë. Ky është një skenari rrezikshëm që Edi Rama po mundohet ta zbatojë në vend për të mbajtur pushtetin me instalimin e dhunës dhe frikës, me ndihmën e ushtarëve të kartelit drogës në parlament. Partia Demokratike ka kaluar gjithmonë në sprova të vështira dhe ka arritur gjithmonë të fitojë mbi regjimet që dhunojnë dhe kërkojnë të mbyllin gojën e opozitës. Partia Demokratike do të triumfojë sërish mbi regjimin aktual të narkotrafikut. Edi Rama do të përgjigjet personalisht për këtë skenar dhunë.